Po shumë edhe kam dhe shumë herë që njof një person... Po, për atëm banë udhra me vete, që era që që i largonë. Vinera udhër... Me ndonë që ka të bëjmë me energjinë e personit që ka... Mbaj ose hajë. Udhër... Nesë afrojt njëri hiqë. E di që ka të...